Të krishterët në mbarbotën festuan këtë 6 janar ditën e ujit të bekuar, përmes të cilës kisha katolike mbyll 10 ditëshin festiv të krishtlindjes. Dhjetra besimtar morën pjesë në meshën e shenjtë, kremtuar nga imzot Angelo Masafra, arqipeshvi Shkodërpult. Bekimi i ujit le të na kujtoj pagëzimin e të angazhohemi të luftojmë të keqen, tha imzot Masafra në predikimin e tij. E sot, sa personazhet, e sa katolik, dhe në Shqipëri, që ose njërësit që e festë, që nuk jemi atë që duhet të duhet të jemi. E dimë kë është Zoti sot, e dimë kë mund të takoj të Bibla e nuk e lexoj Biblën, e dimë kë mund të takoj të Eukaristia e nuk e shkoj të Eukaristia, e di se mund të marrëmi falje në mëkate, por nuk e shkoj. Jemi katolik një pjesë vetë se janë regjistruar në pagëzim e mjaft, e jeta, kështë jeta. Jeta jon i përket të pikërisht të qendrë krishterë. E pagëzimi nuk është një pjesëmarje, një hetënike për një popull, është shëndërimi i krejt i jetën tonë, një zore në jetën hynore. Shpeshere nga troje gjerat. Unë jam katolik pa që në pagëzuar. Si e katolik nëse nuk e pakëzuar, e ka dhe shumë shqiptare katolik që nuk e pakëzuar, por e mendoj si janë katolik, nuk janë katolik. Lindja nga një familje katolik nuk e bërë një riu krishtera katolik, vetë pakëzimi. Imzot Masafra nuk la pa përmëndur faktin se qëfar vuajt i vëndyyn nga mungesa Zotit, por që në fund triumfoj lavdia ti. A i shtoj se sot në mbarbotën, ka katolik që quajnë vetën të tjelë vetë me fjalë, por feja dëshmojt për mes pakëzimit dhe vepra që në mëson libri shenjtë. Kemi nga një anë personazhi i parë, Herodi, i cili nuk manitet, nuk falenderon Zotin se lindi Mesia, mbreti i ri, por ka menduar lindi një konkurent, atëre me inati, me urrejtje, ka programuar edhe ndërimin e ti, ma vrasjen e ti, se ka menduar hyu më nxjerrën nga vendin e vetë. E sa Herode kemi sot, në mbarë botë, që cili dhe dine do të bënte së gjithëri njëri, sa Herode sot të vazhdoj për të vrarë fëmit, sa Herode sot të që me qëllim nuk pranoj në hyu, në mister në hyu, e jetoj të gjoja se hyu nuk esiston, jetoj edhe ndoshta kontra Zotit, si dikurë, në kohën e komunizmit, kanë ftuar Zotin, Zoti fiton në gjithë të monë, sëse Kristi, për këtë kemi shpallur në misterin e Pashkëve, në përmjet të misterit të Pashkëve, ka mundur shejtani në vdekjen, edhe nëse gjatë të përsekutimeve, njëriju vuan, edhe Zoti vuan me njërijun, në fund të fitimtari është vetëm Zoti. E Shqipëria, e ju, jeta juaj, i pasar i e trevitua shumë për jush kanë që pranishëm, tregonë për grise se diset të vjetë keni vujtur, po në fundë kush fitoj ka qenë Zoti me lirinë e vetë. Dita ujit të bekuar konsiderohet një nga festat më të rëndësishme për botën e krishterë dhe ajo simbolizon shfaqjen e Trinisë së Shenjtë në momentin e pagëzimit të Jezu Krishtit nga gjon pakëzore në ujërat e lumit Jordan. Besimtarët në fund të meshës kanë marrë ujin e bekuar në shtëpitë e tyre si shenjë mbarësisë dhe dashurisë për hyjen.